Nuk i lë Partia Demokratike të ndejë në rrugët me një status në rrjetet sociale. Është vetë kryedemokrati Lulzim Basha që del në një deklaratë për media për të thënë kryeministrit Edi Rama që fajin e tij të mos ia faturojë të përzgjedhurit për qytetarët e parë të Shkodrës. Valdrinin e çoi në Shkodër Edi Rama, duke e ditur shumë mirë se kush ishte ai dhe vllai i tij me cilët bashkërisht inauguruan hotelin e drogës në Tiranë. Dhe me qëllimin që ai të garantonte trafikun e drogës dhe të qenjeve njerëzore në rrugën e Ballkanit që kalon përmes Shkodrës e mbështetur nga klanet kriminale të rilindjes. Rasti i Valdrin Pietrit nuk është i shkëputur sipas kryetarit të Partisë Demokratike, që ka gati listën e një pjesë të mirë të kryebashkiakëve, që sipas tij janë me të shkuar kriminale ose me lidhje të tanishme kriminale. Pierin Ndreu në Lezhë, Valbona Sako në Durrës, Artur Bushi në Kruj, Agim Kajmaku në Vorë, Dionis Ymeraj në Dibër, Rakip Suli për kryetar bashkie në Kamës, Tërmet Peqi, Klement Doni, të arrestuar në flagrancë nga policia dhe të ndjeku penalisht nga prokuroria në posedim të qindra kilogramve të kanabis. Heshtja ka karakterizuar kryeministrin dhe partinë që drejton për denoncimet e tjera që kanë dalë nga Selia Blu apo nga mediat, thotë Lulzim Basha duke veçuar, ish kryebashkiaku në Durrësit dhe ish ministrin Damian Gjiknuri. Për vangjush dakon. E ndaluan edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të hyjë në Amerikë për korrupsion, por Edi Rama dhe mercenarët e tij nuk kanë asnjë fjalë, nuk shkruajn asnjë rresht. Për Damian Gjiknurin të kapur në korrupsion dhe në tentativë për të pastruar para në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të kapur në dosjen 184 si koka e operacionit të shitblerjes së votave në bashkëpunim me bandën e Lalës dhe bandat e tjera kriminale në Dibër. Pas të gjithë këtyre qëndron Edi Rama sipas Lulzim Bashës, që këshillon kudo që beson se kryeministri nuk është i tillë apo ka shpresa për të korrigjuar. Ata që mendojnë se Edi Rama mund të kufizohet, mund të reformohet, apo mund të korrigjohet, janë në rastin më të mirë, naiv, të rrezikshëm. Edi Rama është i zhytur në krim dhe mbijetesa e tij politike është e lidhur me krimin. Edi Rama duhet të ikë. Ikja e kryeministrit nuk do të ndryshojë menjëherë Shqipërinë, por është zgjidhja e vetme sipas kryedemokratit. Edhe pas ikjes së tij, vendit do t'i duhen përpjekje titanike për çrënjosur modelin kriminal që ka instaluar në Shqipëri dhe për të kuruar plagët e korrupsionit gjigant dhe vjedhjeve me oligarkët e babzitur grabiqare. Por rrugë tjetër nuk ka.